janë plot 8 raporte të miratuara nga shërbimet social qytetror që i kërkojnë kryetarëve të bashkisë. Në vazhdim, të dy të zgjedhur Partisë Demokratike marrin masa për këta njerëz që sot janë të arrestuar. Dhe nëse bashkia e Shkodrës, në të dy vitet që bëhet fjalë që ngjarja ka ndodhur, do kishte marrë masa, do kishte bashkëpunuar me prokurorinë, do kishte plotësuar standardet e kërkuara nga ligji përkatës dhe nga shërbimi social qytetror, ngjarjet nuk do të kishte ndodhur. Pa çka se probleme ka pasur. Por ajo që e thash në fillim, ka qenë në reagimi, tolerancë zero për çdo të përfshirë në këtë ngjarje. Çfarë ka ndodhur? Në asnjë rast drejtësia nuk ka marrë qëndrimin e merituar për ata punojnë social. Mos dilni kundra reformave, mos dilni kundra atyre kur bëhet testime, thoni po heqim për politikë. Ja pra ku janë të katër njerëzit arrestuar, militant Partisë Demokratike. Mos u merrni me shukriun, merrni me fenomenin, hajde godasim fenomenin, hajde bëhemi bashkë për të mbrojtur drejtat e fëmijëve.